nuk e shikojnë nga ana teknicien, unë e shikojnë nga ana informimit dhe transparencës. Nuk ka një informim dhe një transparencë të dur nga kryeministri. Jo, nuk ka. Gjithmonë jemi mësuar të bëjmë tamponimin e plagëve që dalin momentale, jemi gjithmonë pragmatist sot për nesër, nuk jemi vizionar, nuk jemi larkpamës. Mendoj që Shqipëria plagën më të madhe ka korrupsioni në institucionet e saj, gjithandej, të mendoj që debitori më i madh i OSHE-s është pikërisht shteti shqiptar dhe është të mërshme, që unë nuk e di pa paguar këtë borxh si do vazhdojnë të rriten dhe faturat. Mendoj që qeveria, kemi një qeveri shumë të madhe të fryrë për një shtetë të vogërë si Shqipëria, siç mendoj që të kesh një administrat me 120.000 në punës, për mendimin tim është e tej madhe, e tej egzageruar. 160 me gjithë pushtetin lokal. Po, imagjino domthon, unë mendoj që është momenti që Zoti Rama mos të shikojë vetëm pjesën e keshit dhe zgjidhjet momentale të krizave që ka Shqipëria, por të bëjë një ristrukturim të gjithë institucioneve dhe sidomos të shikojë me shumë vëmendje kadastrat. Kadastrat të cilat edhe për arsye personale që jam në punoj në atë fush, janë një gangren dhe institucionet më të korruptuara të shtetit shqiptar. Okay.